Ky emision mundësohet nga Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë pranë tetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar pranë tetit. Mirëmbrëma, në rrëfimin e sotën kemi një emër të njohur në Shkodër dhe jashtë saj. Ai ka pas një ëndër të cilën e realizoi, por ka pësuar zhgënjim. Do në rrëthej vetë ai. Arbis Vjerdha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Një serë dhe në rrëfim. Faleminderit juve për ftesën. Dhe fillojmë me gjenezën e familjes Vjerdha. Të ardhur në Shkodër? Jemi familje në familjet më të vjetra në Shkodër. Nuk jemi një familje që jena der aristokratike, po familje thjesht. Si janë shkodrantë e vjetër, si thënë, pa shumë komplekse, pa... Jam krenar për gjithë brezat të pakën që më ka të regu baba, gjyshe, këto. Nuk kena pas historinë në turpit, dhe kjo për mu mjaftën. Dhe fillojmë rrëfimin me një fotografi bërë vite e vite më parë. Më vjen me qesh ka ekspresioni i fëtyrës. Ato ishin hobi në nënseme, faktikisht. Na bate fotografia gjithmonë edhe mua dhe vlasë. A që ishte mundësia atëherë, na veshte, na krete, na... Edhe na bate fotografia vazhdimisht. Keni lindur në vitin? 1976. 76. Dhe u rite, dhe pikërisht, një nxënës i rregullt. Me përparesen e zez, me jakën e bardhë, me tufër, me lule, se duhet ka qenë një shtatori. Çuditërisht e kujtoj mirë atë ditë. E ka qenë dita parë e shkollës. E kujtoj shumë mirë edhe... Ku kishe shanse me shkundryshe në shkollë, edhe nga plaka, edhe nga sistemi që ishte, po... Nana jeme ishte mërësisht e rrep të uniforma. Por përsëri kalojmë pak vite të ershme, dy vëllezër, shtrëngime duarsh. A ishtë vëllezër, jemi... A i ka vujt me një periudhë të kohës që kishim një problem në familje, në atë moshë. Në atë moshë e është kujdes për mu si... Si që mund kishtë të bëjnë anë a jemë, ose... Modra jemë e madhe. A ishte fëmijë për vetin atë kohë. Vlaj malë, metër vlaj malë. Si dhe që djeta dhe jenë. Pa shumë i mirë. Dhe fillove 7-vjeçare. Si ka qënë jeta e shkollës? Të pëlqen të shkolla? Po jam në fillim, nuk është se më pëlqen të shkolla, edhe për faktin e sistemit. Mësusat ishin, i rashin fëmijët. Une kam qenë se deli nuk e kam bajt kur dhunen në trupin tem, sidomos po arsys. Atëherën ishte për një lëvizje, për një diçka, duhet diqin mësusat. Hala, koma sot i shof ato mësusat me neverine për Shkodër, edhe thamë, si kur shof shumë tjerë që kanë qenë ekstremisht mirë. Duhet përmen këtu një mësuse që ka pas një durim
çelikut, një Nikolina Ashta, nuk e dija se ku ndodhet, por jam mirë njohës gjithë jetën, e vetëm jam susi që ka rritë me më suportu, me tipin tem ekstremisht fështirë, si fëmi, por çuditërisht dhe vetëm ajo më futin në rrugën e drejt, pëse si mund të ndëgjote një mësuse, mund të ndëgjote. Kam pas mësusen e fillores, që unë e shaf shpesh një Nineta Luka, edhe janë të mësusat e mirë që më kanë metë në vëmendin, që janë të rëgu drushë me mu, janë të rëgu ultra prendimor me si adhën e tyne. Pastaj kam pas dhe tje që me qenë sa është intervjisa jeme, nuk du të zakohen intervjisa jeme me të mësusat që ma kanë ba jetën e fështirë dhe nuk e meritojnë as fjallën mësus. Ma përmund dhe pak tipi vështirë. Çdo të thot tipi vështirë? Tipi vështirë për mentalitetin idiot që kishin në atë kohë. Këpëto në isha fëmi lëvizshëm, nuk isha në bankë drejtë. Qesha ma shumë se tjerë. Por nuk me mungote, s'më ka mungu kur inteligenta e të mësuarit. Pastaj, kur une u atakosha nga këto mësusa, po fyre, a gjane, shu, une në shaj proteset nuk mësosha, sepse me nusha që është në damin e tyne. Në me një fëmisë. Ke pas një ndërprerje, do është omërzite nga shkolla, dhe për këtë shkove ushtar? Ushtar, gjithë i largohen ushtërisë, shërbimit ushtarat, sidomos në atë kohë. Une isha varba, pëse mraba më qa ushtari, thosha se nuk e du ma shkollen. Kisha marr aqe më lef nga shkolla, nga mënyrat si adhunit, nga daj bamonit me gisht, kam pas një mësuse, më thote në brut do përfundosh, ma bate me gisht, ala kam prasysh gishtin e saj. Edhe, i ka ushtarë sepse dosha për me ba sport, dhe sporti është zhvillot e në Tiranë. Mbarove gjimnazin dhe u bërë student në universitetin e shkollës? Mas ushtrijet, kam fillu shkollën e kam lanë prapë. Pasaj kam ikë në emigracion. Pasaj kam ardhë, jam fut prapë në shkollën e kodë pjeshme dhe kam maru. Pasaj kam ardhë, thodhe në fund, kur e parë që fillun me mlanë forcat, nuk jam më sportisti i dikushëm, edhe duke pa rrethin me cilin qëndrosha në Itali, rrethin e miqësisë, unë duke të vedi paraplegjik kulturor. Isha i vetëmi pa shkollën që dhe tha të rrëth, po me diapazon që janë, sepse kam pas hobi leximin. Edhe jashta natyrës të eme, kur më pyqin për qa ke kryi, thosha kam kryi histori geografit, se pak të në ato i disha mirë. Edhe më vitë të prej vedit. Venohet sa me praktisë italinë dhe martë, më futë me mërë u shkollën. Ishtë edhe një premtim që isha baba pëse më fakt. Baba e më thote ke potencial, thote, po nuk e di, thote qa ke me shkollën. Ma ke premtu, edhe i vdic me fjallën, ma ke premtu që do e mërë shkollën. Ditën që jam diplomu, kam shku të vore babës, që nuk shkoj kur. Ajo bile ka qenë hera fundit, në 2012, që jam shku të vore babës, nuk shkoj kur. Dikush mund të ngjykojnë, po. Edhe, i thash gurit se, i thash gurit ta majta premtimin. Edhe unë iva, sikur, hoqa peshen më atë malet jetë steme. Mu duke të thu se e kam rajt babën dhe babëm ka vdek të kësa i biri që e do të fort të kishtë të gënyu që do e marrë në shkollën. Atë dit kam qenë njërë ma i lumë të në botë. Dhe një dit Arbisi sytë tu panë sytë e kësaj. Ajo është, nuk du të flasë shumë për familjen të eme, në fakt, sepse për shumë arsye, por ato zjedhet e mija në jetë, ajo i ka vujtë më shumë se gjithë kush. Kurse në kam qenë njërë më fatlu më botë që kam zjedhet e. Dheja, është një moment kër ndodhë për erë të parështë gjëja me shenjë në botë, njëri u njërë lindë, njëherë martohet, me gjithë ndodhë që mund keshë edhe ndarje dhe tjera, edhe njëherë vdes, në Kalan e Rozafës. Ajo foto aty, në fakt, nuk është dita martes tonë.
Ajo është 20 vjetori i martesës tonë, dhe ja bana si dhurat në rëthojza, me qenë se nuk ishim shumë fotografia ku ishim martu realisht. Dhe lindin dy fëmi, një vajz dhe një djal. Ato janë një kuptim tjetër i jetës. Ato të lajnë me kokën mrapa, ato të lajnë zgjut. Ato të japin knatësi. Faktikisht vetëm për ato jetohet në këtë moment. Vllai e motër. Po. Ato janë për mua si janë çdo fëmijë për prindin e vet, që mos të thurë shumë. Shumë elogje. Dhe kur ishte vogël, fillove dhe i bëre turist në përbot. Këtu jemi me vajzën. Fëmijët i kam marr gjithmonë me veti gjithkohon ku kam qenë, edhe në për aktivitetet e mia, por edhe për udhëtimet familjare që kemi pasur për qejf. Dhe kishe një ëndër, ishte ëndra jote, po ëndra e gruas për ta bërë sportiste? Ajo ishte pjesa kur unë vazhdosha me qenë sportist vetë dhe mendoja që do t'i mësoj të dy fëmijët t'i bëj sportista kështu, po në fjalë kë kushenca jeme ishte diku e prekur, por nuk ishte totalisht e vdekur, si kur është tani. Dhe ishte mendimi që do t'i bëj sportista të dy fëmijët. Ishte. Nuk është ma. Nuk ekziston. Pse nuk është ma? Është gabimi më i madh i jetës të dedikosh jetën, rinin pjesën më të bukur të qenies njerëzore, t'i dedikosh një vendit kot, që qeveriset nga njerëz kot, që rrethi social janë kthyer njerëz i morala dhe nuk meritojnë asnjë lloj gjaje nga jeta e jeme apo kujdo që bën sport, dhe aqë ma tepër të përfaqësosh këtë shtet, këtë qytet me djersën tane. Me pak fjalë të merresh me sport është vetvrasje. Nuk shikon dritë në fund të tunelit? Këtë tunel është pak thim. Sepse ne atëherë, dikush një fëmijë historinë, të pakten 500 vjetë e mrapa, atëherën ka pas rrugë dhejet të shka asfalt, atëherën ka pas gomere kuaj të shka makina, atëherën ka pas shpata të shka pushk, por historia në njerës ka mbetë njëta. Trastan një ati libirin, vritet dhej me vlan, gjendje politike anarshi, shitet shteti për interesa personale, ndrohet feja si mas dëshirës, në fjallë, tu ka mbetë njëta gjatë. Koncepti, thelbi i zhvillimit të shqiptarit ka me të njëti bile, jena ba shumë ma të komplikum se sa atëherë. Jena zhvillu në drejtimin ma të mrapsht dhe nuk është faji se nuk na dënë Europa. Ne jena të kalbën moralisht. Ne jashtë a vendit tonë mundë na me kenë lidera. Mre na vendit tonë nuk ka për të nëllë kur që kjo tokë ka për të pas në i hera një stabilitet politik, kulturor, fetar, sportiv, për sportin s'po flasim, sepse politika shqiptare, majta dhe djatha, është armiku i betu një sportit. Dhe është një pikpyt se ma nuk djetë pse. Pse ka që pesimist? Kjo nuk është pesimizm. Pesimist është kur ti mendon një diçka të anën dhe nuk e din se si ka nëllë, apo pse ka me nëllë, apo pse... Unë jam realist, shoh faktet, unë nuk jam dje në sport, jam 23 vjeç dhe mjafton karriera jeme e sportit dhe njerëzit e sportit që kam njoft, ligjet e sportit që kanë dalë, drejtorët, ministrat, zëvendës ministrat, gjithmonë të sporteve, qa kanë ba për sportin dhe qa nuk kanë ba, dhe me mjafton me pa dhe me vlerësu që klasa politike është armiku numër një sportit. E dojnë vetëm për zhvapje, vetëm për diplomë, për të rritë ato nga ana profesionale, për nuk i duhet as kujt as gjatë sportin, nuk e vlerësojnë fare sportin. Zero. Fillojmë e rrëfejmë, si i fillove sportin? Një fjalë, një fëmijë që ndërohet të bëhet gjithë qka. Ju, si filluat sportin? Unë kam fillu... Kam fillu sportin përgjithsi, kam fillu si çdo shkodran me futbolin. Dhe
me futbolin kam ec ma shumë se me çdo sport tjetër, por duke fillu te Zandragami, te Fatmi Lele, këto gjithmonë, o mulqin, stalo, shto sepse egoja jeme me bate të pa disiplinum. Dhe në futbol, në atë kohë, po dhe tesh, dhe, jo vetë në futbol, në gjitha sportet, duhet të kesh disiplinë. Dhe për të njëjtën histori, kam pasur edhe këtë basketbolli. Pastaj ka atletika, ishin sporte ku në futsha, 2-3 muaj dhe vetë të njëjtë në largoshin, sepse vetë natyra jeme nuk është isha thjesht rebel. Isha totalisht i pamenaxhueshëm. Edhe ajo mëria jeme pastaj ishte më afër se sa dëshira. Deri kur ardhi momenti që u futa në fillova me sportin e karates. Dhe ishte vetëm fjala timeti që më tha në gjatë tha. Në i basa si me kënë kjo fjeu, tha. Sa na e knaj. Kjo është i pari e i fundit sport tha që ti futesh, sepse po të hoqin ma, harroj që ti kemi i kënë sport. Edhe aty ka qenë hera parë që kam dalë, ashtë karakterit tem, kam duru disa gjana që në fakt nishin normale, po për tipin tem. Por fillovu kalita, dhe kalita karakterin, dhe pasaj kur ai qefi më kaloi pastaj në hobi dhe hobi kaloi në fiksimin e jetës time, atëherë kam ngel aty nuk e ktheva në moton e jetës time, jetosha vetëm për sportin. Dhe mbas karates? Mbas karates pastaj duke parë që në disa herë në finale arbitrat si në gjithë botën. Bashin diferencime, më thash, pastaj pata një incident që anë si doni në midis një neshjes që kisha me një libanes, po arbitri ishte grek, më thash edhe bani që me hup neshjen me një gjysmë piket. Edhe i çunën letër Federatës, Komitetit Olimpik Botënor që ky sportist duhet përjashtohet nga çdo aktiviteti sepse ajo veprimet që bën atje që nuk janë pendueshëm hiç ishte jashtë normave. Edhe atje vendosa me bëa diçka më të egër, ku kalova te full kontakti dhe kickboksi. Dhe më vonë, shumë më vonë, pasaj edhe te Thai Box. Këtu je në Këtu jam në Itali në 97-ën, ku kisha fillu stërvitjen për kickbox. Aty jam Bolzano. Me ustëvitëshe me mjeshtin Franz Haller. Një plurikampion botëror, i cili edhe me te kam shumë historina. Ai ma qartësoj ta më miden se nuk jam ba për karate, po jam ba vetëm për kickbox, faktikisht. Si e përjetove në 97-ën, ngjarjet që po ndodhin në Shkodër dhe në të gjithë Shqipërinë, që në fund fundit ishte një luftë e vërtetë. Për mua, qyteti jem është plaga më e madhe e jemi, faktikisht. Nuk ka shkodran që nuk e ka një shok, një mik, një të afërm, të vram në familje. Unë e kam kaluat traumë para 97-s në familjen teme. Edhe 97-a për mu së në banja si loj për shtypjet. Në isha vetëm keqardhje për qytetin tem, se thosha do kalojnë atë që kam kalu veta në shumë familje. Dhe ata që njojmë ka thënë që arbisi, çdo gjë që e fillon e qonë në fund. Pash dhe me emocionin e madhë që rralë ose asnjëherë nuk shkove të vari, për shkove të varezat për t'i thënë babës që e marova amanetin tëndë. Këtu është një moment stërvitje për të vazhdon të ëndra për të bërë diçka i madhë në këtë sport? Aty jam në palesën e shosë dhe të korriku. Aty kam kalu pjesën matë matë karierës në lakështin, pi slek, në ftoft, pi gjeret ishin pa asë kashat nuk i kishin, pa gjama, pa asë i gja. Aty jam stërvit vazhdimisht edhe. Aty kam qenë një afirmum si kampion faktikisht, por ishte mas një shkëputje që kam pas,
edhe i fillova servit, unë këtheva në Shqipni për të servit, po aty ka dhajat ke pluhuni, sepse aty e menosha që do të kemë rezultatin dhe kapa rezultatin. Ato ishin ato fotot që... Kam bërë servit e që shumë sa... Thosha... Për shfar po bëj. Kur fillej më lini pytja, për shfar po bëj, aty pas që ishte pika thyrjes teme, fillunin dilemat, mos ishte zgjedhja gabume. Po, dhe në të mosh më dukshin kundër shtarë të miza. Nuk kam njofë të humje në karrierën teme, edhe të humje që i kam pas dramatike, po, nuk e di. Kur e kuptova që jam në drejtimin e gabuma, aty pastaj filloj lufta që me demonstru që nuk jam në drejtimin e gabum, po e disha që jam në drejtimin e gabum. Pse vazhdove? Ishte turpi që më bati me vazhdove. Ishte... Nana më thote sa herë, bënd sërvitje ma pak, thote unë, pse se lenë sportin. Edhe unë lua carosha, po mrapa e kuptosha që ne nuk ishim buk me hangër në shpia dhe ajo më shifte që une për shdo ditur shkrinshëm e fjalli. Kam arrit kam ikë 68 kile, nuk ishte trupi jamaj. A basha strevite në mënyrë të përbindshme pas i loj arsyet. Nuk më thote kush as të lumt, as... Ku di vetën gjitha dyrët e mylla, unë kam një loj traumet emocionale me këtë sport. Gjitha që i kam arrit me djesën dhe në teme, me gjakun tem. Kam shkërmoq trupin tem, jam me trauma në gjojnë, në shpatla, jam i operum disa herë. Nuk ka sjell të nacin e fitores. Imagino ti thush një sportist si cionet cila pjesa ma e bukur, ti thush lët që i kam dërt sa herë që i kam fitu. Ajo pjesa ma e bukur, asin gjatë jetër s'u ka sjell sporti. Po ka qenë, unë shof një film dhe më emocionën. Me fjalë, pjesa ma buke karrierës teme është kur unë më shkoshin lët nga emocioni i fitores të neshës apo turneut. Dhe asi gjatë tjetër. Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objektet të ndërtuara si pas standarteve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë, prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, kune në vit të parë prantetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësin për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar për antetit. Më tërko pak, që është kickboxi? Kickboxi është një art luftarak që quhet kickboxing në anglisht, sepse dhe është box me shkelma. Dhe nga art luftarake të ndryshme munden me marrë pjesë në kickbox, si pas rregullores që kanë stabilizu Federata Botërore e Kickboxit. Është me kontakt të plot, me ma shumë se sa kontakti i kontrollum që kanë artet marciale tjera dhe ishte ma adapt për karakterin tem, për dëshirën teme, për ndaj zgjolla dhe kickboxit. Këtu je në një seancë stërvitore? Këtu jam me shokun tem, mikun tem, vllaun tem, Taulan Demiraj. Ke kemi fillu sportin bashk, a ju tregu ma inteligencë e vetan, dhe ju dha biznesit, unë vazhdova me sportin. Por gjithsesi edhe sot kurrim me fjalë, hallas dërman pa diskutu për sportin, nuk e lajmë sepse ka ngel pasionin brenda.
Çdo njeri nga ne me fjalë nuk, nuk bëhet fjalë. Si janë rregullat në kickbox? Ka rregulla, po nuk i bësh të dyja? Jo, jo, ka rregulla. Përdor grushtat dhe shkelmat, teknikat e boksit, po ka brylat, ka joint, ka një larmi teknikash mrend që janë të stabilizume nga federata dhe përgjatë raundeve. Një raund ka 3 minuta ose 2 minuta sipas kategorisë që zhvillohet neshja dhe mund t'jetë pasaj, janë ndame çdo gjë me kategori. Mund të quhet për shembull sporti i vetëmbrojtjes? Po presupozohet që çdo gjë, çdo art luftarak është vetëmbrojtës. Quhet vetëmbrojtës. Jo gjithmonë përdoret për vetëmbrojtje. Duke qenë me grushta, me shqelma, i ke përdorë ndonjëherë në jetë këto? Për vetëmbrojtje, për... Gjithmonë i kam përdorë. Po të diftohem hipokrit, po të thosha, jo po, unë jam i shajt, jo po, unë jam... Gjithmonë i kam përdorë, historikisht. Probleme sa të dush edhe me rendin, vetëm për punë. Po, edhe si mund me tipin që i kam vetën, edhe mund të mos isha kenë një kampion një arteve marciale, do kisha përdorat që më ka dhanë në natyrë, në karakter. Por në karakter duket sport i egër, Arbisi duket njëri egër, ai që dëgjon dhe që po të shikon, por në fakt ka një zëmër të madhe, ka një dashuri të madhe dhe luftojnë kundër padrejtësisë. Ndodh kjo te ty? Ose ka ndodhur? Unë e kam vurë diçka, po është një pjesë që nuk e vuj. Jam i paraqitur për tipin, po unë nuk e vuj fare, sepse po nuk i dha shansin dikujt. Për me njoft, nuk do t'a njohësh kurrë. Do ngelesh të ignoranca jote, t'a gjykosh në përmjet fjalëve të tjerëve. Mu nuk ka ndodhur që me njoft dikush nga afër dhe me t'i shgënjym nga vetën. Unë nuk jam për aty në djemve që merë më thashe theme, rri me bajt fjalë, me qu fjalë, i moralitetin e neveris, nuk jam djali i pabes, nuk kam shumë virtyte, këto nuk janë virtyte faktikisht, këto janë vese degenerative të personat të ordiner, po nuk i kam asnjë nga këto gjana, nuk deli birë në anet në shkodër që thot Arbisi e ka këtë gja, por unë kam një diçka, në qovë se diçka për mua është e pa drejt, me fakte unë e mërojt tezën time dhe në fundë. Por dikujt nuk i shkon mirë, sepse po dishëm e barmiq, thuja dikujt vërtetë në rësy dhe ki barmiq. Dikush thot, pse t'ja thush? Po ja thëmë për diri sa e kam aty. Ose më lillë diçka me atë njeri. Dhe mu nga kjo, e thanë unë atë direkte, fulme direkte, kam ba shumë armiq. Faktikisht. Dhe shumë tjerë më gjykojnë e përmjet fjalëve tjerëve, po unë jam shumë koherent në çdo gërm që zën nga goja ime, por nuk jam përgjegjës fare për çfarë kupton truni i tyne. Në palestër mund të jesh edhe një trup i zakonshëm, por mund të jesh edhe një trup i bukur siç jeni ju. Me kë? Aty jam me një sportistin tim, ish sportistin, tash është vllai im, profesor sportist. Edhe, atë, a i gadi mori rrugën teme. Edhe, që po hek une këto vite që t'ja heq fiksimin nga sporti. A i ishte... Ashtë prapë, se gjallë ashtë, po... Ishte, thamë, sepse... E kam largu bajagin nga karriera sportive. Sepse ai po kishte të njëjtin fat si vetën. Nuk kishte përkraje, nuk kishte. Unë ai pati mu. Unë s'kam pas asnjë që të më përkrate. Por Shqipnia është kjo. Ai është talent që jo borrall do t'i vinë më qytetit Shkodrës. Mund t'i vinë një barabart si ai, po jo një më mirë se ai. Gjithnjë kam dëgjuar njerëz që promovojnë sportin. Kaq i madh është gënjimi yt sa po thua bëra gjithçka që mos të merret me sport. Pse ky zgjidhje? Ja, unë duhet ta ndaj këtë pjesë. Të bërit sport
dhe të bërit sport profesionist, janë dy gjana të kundërta. Unë të bërit sport, vazhdoj sot dhe promovoj të bërit sport. Sepse të bërit sport, je ma larg mjekut. Je ma jet gjatë, jeton në mënyrë ma shëndetshme, jeton ma i lumtur. Të bërit sport profesionist, do të thotë që ti ushtron sport për të majtë vetin ose familjen, me fjalë. Aty unë jam totalisht kundra. Totalisht kundra. Sepse sportit tek ne, me fjalë, sportistat dhe artistat në Shqipëri, unë i kam quajtë të përsekutumit e mi vjeçarit. Atëherën kanë qenë përsekutum politik. Me demokracinë erdhën të përsekutumunit demokratik. Dhe janë sportistat dhe artistat. Më tregoni ju mua një sportist dhe një artist që është hap rruga për me kenë dikushi apo për me bat diçka. Unë e di një sportist i linun dhe i rritun në Angli, nga Senegali, që dalë kampion botet për Anglin dhe kërkoj për me dalë kampion botet edhe për Senegalin, sepse në Federatën e Karates lejohet që ti mund të ndrosh nacionalen. Doli kampion botet edhe për Senegalin, sepse normal e kishte nanën dhe babën senegalez. Senegali kishte kalu një luftë civile, më thash, ishte një vend ku ndërtesa ma malli ishte i kaqorë kashtet. Në atë kohë, në 96 mos gabosha. Por, shteti ti, shteti mirë, shteti keq, cop, cop, i banën dhurata ti në Londër ku jetote, 1300 çifte kafshësh të savanës dhe hapi një kofsht zoologjik privat. Sa ata nuk kishin se çfarë mi dhan tjetër, po vetëm për mi njoje. U kuptoni se sa le jemi ne nga një vend afrikan i botë shtat, se Senegali. A kuptoni, ato nuk bajnë asë gjamë. Shqipëria i ka gjitha mundësit për minimum 100 sportista elitar, edhe 100 apo 200 piktora, skulptora, apo aktora. Dhe nuk e bajnë. Nuk e bajnë, ma sepse nuk e dojnë kulturën dhe sportin. Këto dojnë njerës handikapat, jo vetëm nga truni, dojnë handikapat edhe nga fiziku, përveç nga formimi kulturor. Ndaj, dhe kjo është e sigur që politika majtë dhe e djathë nuk e dojnë sportisat dhe artisat. Rikëthejmë i dhe jerë të kjo robë, dhe sa ka ndikuar kjo të ty. Më thej që ju lutë e babës, nuk e du shkollën, më qo ushtar. Ushtar. Ajo... Ajo më këthyri në një periull, nuk harrohet ushtar. Kur kujtoj ushtrin, kujtoj babën në shkret. Që vite më pa... javë për javë. Edhe... një ditë caktume që e pritësha për më ardhë, nuk erdhej. Edhe atje nuk ishin as telefonat, nuk e mora vesh se sa erdhej. Edhe pritësha vazhdimisht. Por, kur më kishte dzanë gjumi, më erdhi nanër. Më erdhi nanër edhe nuk harroj kur atë nanër. Thash, ku je? Se të prita. Erdha vetëm sa me pas se nuk kam kohë, më tha. Më puthi. Edhe u largu. Pastaj mora vesh që ai kishte qenë fix çasti që i ka dalë shpirti. Edhe ushtria jeme më ndaj nuk si... Jo vetëm ushtria, më këthy jetë amrapsht, po sa herë kur më kujtohet ushtria, më kujtohet kjo episod. Shkova për tjera gjahë ushtar dhe më këthy tjera gjahë jetë, mënyra, rjadha jetë, në gjithë gjahë. E bët ushtrin të klubi Partizanit, shumë i diskutuar sot, klub më njësët, ku shkonin sportistët, në një farë mënyre unë e kam qëhetu Universitetit Sporteve, se ushtrin do të bëje, edhe shumë Shkodran ka lutë në futbol të Partizanit, të Dinamo. Qëka qënë klubi Partizanit për ju?
ka qenë thjesht një skuadër ku une isha i detyruar për të marrë pjesë, po unë nuk i kam honip skuq skuadrat e tjera përveç Vllaznisë. Nuk e shifsha veten duke bënë ndeshje për një ekip tjetër. Por edhe mlefin që e kisha të fillu edhe me ullhesit në Shkodër, edhe me gazetarte, me gjitha, kupton, nuk ma mua të atë dëshirën që unë t'jem. E ma i mend vetin kur kam dalë kampioni Vllaznisë, e ma i mend vetin kur kam dalë kampioni Partizanit, po nuk ishte njëtë atë gjatë, nuk ishte njëtë ekzaltim. Kur kam dalë kampioni me Partizanit, ishte një diplomë me një medalje e varën aty. Kur kam dalë kampion me Vllaznisë, ishte një javë fest. Shpirtënore të pak të. E ke vure që me dy klube të kryeqytetit, me Partizanin... Edhe me Tiranën kam dalë kampion. Po, me Tiranën dhe me Partizanin, me këto dy ekipe. Në futbol ndodhe kundërta, vetëm Tirana dhe Partizani se ku janë armiqtë të përjetshëm të kësaj Vllaznie. Kur në sport duhet jetë çdo gjë fair play. Nuk ka ndodhë kjo me Dinamon. Pse kundër Partizanit, kundër Tiranës? Për koincidencë, të dyja humbjet e fazës parë, Vllaznia i ka këtu në Shkodër me Tiranën dhe me Partizanin. Për shumë vite, me rallë kam qeni vetëmi jo Tiranës në ekipin kontarë. Edhe... Gjithmonë kampionatet ku me është pjesë vetëm, u shqyshën shumë incidente nga pouni. Dhe ato medaljet i marrë shumë, me zori. Në qëllote me shku deri në Stamoll me autobus dhe me ardhë pa i thonë kujt mirëmjes, pa i thonë kujt si je. E gjithë ekipin kombëtar. Edhe rrisha atë si me kanë ushtar SS deri në fund. Edhe kur fitosha në tapet e kisha i nadin më shumë me të mitë se sa me kundërshtarin. Me fjalë kjo është armiqësia trashëgume. Por sporti është gjaja më e bukur në botë që mund t'i ndodhë një sportisti, edhe në këtë Shqipërinë tonë të mjerueme. Me gjithë pjesëtarët e ekipit kombëtar, që kam episode të regjistruara duke thyrë tavolina, duke u rrafë, duke u zi, me gjithë ku kam marrëdhënie familjare, jo thjesht shoqënore, një shkoj me vi me familjet tona njëri me tjetrin, dhe kjo vetëm falë sportit. Sporti na ka zbut gjithve dhe na ka bë miq të vlefshëm njëri me tjetrin. Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë pranë tetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësin për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar pranë tetit. Ke arritur të bësh dhe ndeshjen e parë ndërmjet Shqipërisë dhe ish Jugoslavisë. Si arritë të organizosh? Une bashkë bashkë shkelje të embargos në atë kohë, ta filloj kështu. Mersha kafen, një thes me kafe. E mersha ngarkosha më shpinë edhe hypsha malit në pikën ku fitaret hanit hotit, ku ishte gjithë ushtria. Edhe kalosha malin atje në maje kur s'kishte ushtar. E shitësha kafe në tuz dhe më ato lek rrisha bashkë stërvitje me Ismet Medaxhovicin. Ismet Medaxhovici ka qenë trajneri i Mario Benesh dhe Mate Parlov, që janë kanë dy boksiat më të mirë të Jugoslavisë. Historikisht kanë qenë kampionë Europë. Dhe ishte edhe trajneri i kampionit të botës të kickboksit të padiskutueshëm Sajmir Husanagić. Në fjalën e
rast i adha, që unë i shkova mu stërvit një palesër supraelitare. Ato kure morën vesh, shkova i dit edhe në dhomat e zhveshjes, e kisha shpinën bluhe se më kishin ra, atë që më kishin ra policia. Edhe i tha dikush të një që i arbisi, i tha, ashtë ka plagë, thë në shpinë. Ku erdhe, kapim roku edhe ullë në gjujnë shkrejt, e maj me nësitesh, a i ishte shumë i nishëm. Ullë në gjujnë nisi me qa, kush ta ka ba këtë gjamë, tha. Thash, mos, nuk qa ke probleme, nuk kem, mi thash, probleme dhe ja spjegova. Aty pash, një person që po qate për mu, me pak fjallë. Edhe ato më doshin gjithë si palestër. Ato më gjetën në vendin ku me fjetë, ato më mjepshin me hangë, ato më veshin. Një kampion që ashtë presidenti federatës të Mali Zitesh, a ishte një mosh me mu, ishte kë kampioni i premtusit sardmes dhe u bafa të kishtë kampion. Me ate u rashi ma që shumë, po aqe shumë, po aqe shumë, sa s'jam ra me njëri në botë sa me te, edhe arrim me pas marrëdhënie të jashtëzakonshme edhe tesh, po kjo ka qenë fillimi jem i kickboxit. Dhe pas një kohet, unë i fliqa për miqët e mi, Dritan Demiraj, që ishte i pari që më dha leksionet e para të kickboxit. Mik shumë i mirë jemi, mik i familjes teme, bashkë me vllain e tij Ostrevicin edhe me te, dhe e bana propozimin që të bajmë një neshje ku të jetë kombëtarja e ish Jugosllavis, që ishte Serbia Malizina atko, dhe shqiptar. Pas shumë peripecinave, po peripecina pa fund, na u desht me shtyllë një javë, ma mra pas e kishim shpall datën, përfundimisht u zhvilluaj takim. Takim shumë i mirë, shumë miqësor, dhe ishte me 28 dhjetor të vitit 1996. Ishte takimi i parë në Shqipëri. Pastaj karriera ime vazhdoi gjithmonë në ngritje. Aty jemi në 95-ën, 95-ën, me kampionin e botës të karates, Enver Idrizin, me vllain tem dhe me Taulan Demiraj, atëherë ishim aspiranta për të organizu një neshe të fort në kickbox me një ekip kratë. Aja është Danieli Simi, djali trenerit kombëtarës titalist karates, edhe kampion botëror. Ajt pak në u tregu koshent, në basi bana një neshje me te, erdi e më kërkoj. Edhe më tha që nuk kam pa një person, një atlet, të një shtetit që nuk shquhet për këtë sport, të një shtetit që nuk nxerr sportista këtë sport, të ketë një teknik që vjedh pik një kampionit si puna jeme. Se t'jatin e kishte trajnirin e ekipit Italis. Edhe më thiren të palestra t'yne, mane një diplom t'male, ba me foto, më ftunin prapa te, kurse kur erdha në Shqipëri, i thash që shumë ka dhanë kombëtare italiane me fjallë e kështu, më thanin tutat, ku i ke tutat, se do në mi regjistru në magazin, tutat, se dhe tutat shpet. I mora tutat i shkiva, nuk jallash. Kjo Shqipëria, që pash. Më banë lidhje sot? Sigurisht. E pjesën ma të malët, ka qenë një moment kur ekipi kombëtar shkon në kampionatin europian dhe dy superkampionat turq
Haldun Alagas është njani dhe Zenel Çelik tjetri, janë plurikampionat karates, në elita botërore. Shkojnë tek ekipi kombëtar i Shqipërisë dhe i thojnë ku keni thot vjardhën thot, atë 75 kilshin. Ato kur u futshin para sportit, kishin 2000 vetë që kërkoshin me bëj fotografi me ata dhe vinë ato dy të pyesin për mua. Çam duhet mua vlerësimi i bashkisë Shkodër apo i ministrisë apo. A kuptoni ju të pyesin Maradona për Edi Martinin? Ka është një ta gjë ishte për mua. Gjithnjë në studio në një rrëfim ndryshe me presidentin e Federatës së Kickboxit Arvis Vjerdha. Aty sapo aty jam Enver Idrizi, sapo kishte dalë kampion fitues i Kupës Bots. Edhe Enveri e pa një neshë që ma banin me hile dhe e ishte mas asaj neshë se ardhja më takoj aty. Edhe më spjegoj 2-3 episode tjetë së ti në neshën. Edhe më dha zemër për neshën tjera, faktikisht e fitova turne. Ishte turneu i parë marë kombëtar që unë e kam fitu dhe nuk... Enveri ka qenë një shtysë e mirë për mu, ka qenë një shemull shumë i mirë. Më ka pështet, edhe ka pytë shumë herë se si shkon karriera jem edhe kolegët e mi. Qëtitrisht Enveri është fjeti pësho. Por për mu pytë e vazhdimisht. Do të unë një jemi vlerësum kur të vlerëson një kampioni niveleve tja, e ka qenë elit botërore. Kur e pash për herë të parë të fotografit, thash, ringu në shoth, pyta ky zhllai im, po ky Pujoli, çfarë do këtu? Pujoli është Ardian Barakurti, ish bokser i Vllaznisë, trajner, shok i mirë, shumë profesionist për mendimin tim. Ka i parasysh disa, jo jep zoti, që ndoshta mos me kenë shumë sportistat mirë, po me kenë trajnerat mirë. Një trajner që të jep shtys, jo vetëm fizike, por dhe psikologjike, aja është trajner shumë i mirë. Aji kishte të dyja. Aji kishte të dyja dhe momentin që aji u largu, po i ka mungu në djeshëm sportit. Ato bokstirat kanë bërë shumë së vite me të dhe mund të flasë ma shumë për të, po në beso, aji ishte nërë ato trajnerat që akoma sot mund i duhen sportit. Shumë. Më rëfe pak një detaj. Më thënë, është peshqiri, është këshilla, ti vëmëndshëm, dëgjon, nuk e di a kupton, as kupton, për të filluar raundi tjetër, për të fituar ndeshjen. Sigurisht, aty po në gjohë shumë vëmendje, që po më spjegote disa teknika dushme, në thajë. Unë e kam qenë gjithmonë i fokusuar shumë të luftoj me kam, por gjithsesi kam një gjuhë gjithmonë këshillën e tajnje që më rritën cepë. Kickbox, kush ka më tepër rëndësi? Ju thatë i përdorja më mirë këmbët, po grushtat? Absolutisht, kanë gjitha rëndësinë vetë në momentin e caktum, në vendin e caktum, duke gjithë raportin hapsirë ko, mu përdor, je pa diskutim me suksesin e garantum. Nuk e di sa i qartë isha në këto që i thash, po kjo është si tip formulet. Në qovë se në futbol është futur vari, është ajo shenja, kur ka një gol të dyshim, kur ka një penalti, ndalohet loja, e shikojnë katër veta në kompjuter me rregullt dhe nga njërë ka dhe gabime. Pak më parë më thej që më bën me hile. Si bëhet hilja në kickbox? Po, në kickbox bëhen hile si kur bëhen edhe në box. Në fjalë, nuk regjistrohen disa pikë, disa raunde dhe fiton me pikaj tjetëri. Nërsa në karate është ndryshe, sepse në karate ti ke vetëm 3 minuta luftim dhe ti e godet, po karate është shumë shpejt, ti e godet dhe nuk e jep si pikë. Këtë quhen hilet. Nërsa unë pikrisht nga kjo jam largu nga karate dhe kam kalu te kickbox, sepse të thosha, s'kan që me bëha me hile, kur bire robin në tokë, jo s'shohet ma, nuk ka se që me bëha hile, e ke fitu në ishin. Kështu që unë me kickboxi nuk kam pas shumë, s'kam pas probleme kur me hilen, me fjallë. Ti ke qenë,
ti ke qenë energjik, i kulturuar, por ka ndodhur ndonjëherë për shembull në një boksier, në karatist, të ketë grushtuar arbitrin? Po pra, që mos t'im në detaje, e kam bërë shumë herë. E keni bërë ju? Sigurisht. E kam bërë shumë herë, absolutisht. Në kickbox jo, po në karate, në periudhat që unë kam ushtru karate, unë kam pas një lloj mlefit për arbitrat, sepse ishin totalisht të padrejtë. Hapta, sepse pranohet edhe hila, kishte ca gjana që edhe mund t'i pranosha, sepse është profesionalizëm, ai, por jo haptas. Jo haptas. Ke parasysh kur i bin me dorë atë çik topit në zonë brenda dhe nuk e jep penalti, ndysh është pa dashje, po që ta shtysh vetë me dorë dhe nuk e jep penalti, me fjalë kështu në këtë lloj aspektet unë pastaj gjatë neshës nuk kisha ndonjë protest, por në momentin që marrëu të neshë, a priori kam fituar apo kam hub. E ke ndjerë nevojnë, si çdo sportist në botë, si çdo sportist individual dhe kolektiv, për shumë psikologun, në sportin shqiptar nuk ka psikolog. Në këtë moment, kur ti ishe gati, vetëm shikimi i psikologut mund të qetësonte. Psikologjia sportive është një degë e re. Unë kam studiu psikologji sportive në Itali dhe jam diplomu. Edhe kur gjatë kove që bashkëm seminarët e këto, me nosha se qa rezultate shtire mund të kisha pas, po të kisha pas një trenjer psikolog që me mullë temperamentin, me mësu kontrolin, me mësu shumë gjana dhe gjatë së vitit, sepse psikologu sportiv është edhe për juën që së vitit, shumë vetëm pra neshe. Kam humë shumë, mund t'isha, në qofë se do t'kisha pas një trenjer të mirë së tre vitjet, dhe një trenjer që kishte punu me psikologjin teme sportive, nuk e di që mund t'isha kënë. Ajo është një foto me Ricardin që e kam vllantin. Edhe... Ajo është marrë gjithmonë me kickboxin faktikisht, por... U dote një foto me kimonat e karate, sepse kimonat janë fisnikëria e pranurisë më të vjetër në planet. Dhe ma qëllim është baja foto. Në uniformën e këti sporti, e pash edhe të vajza jote, është ai shalli i zi. Çdo të thotë? Shtregon? Ajo ripi është grada, kategoria e përgatitjes së sportistit, që është me ngjyra. Dhe pastaj kur bëhet i zi, ka edhe disa gradë tjera. Dhe difton nivelin. Është një kategori që të tregon se çfarë niveli ti je. Fillon nga një ngjyrë dhe zi. Fillon me bardha, e verdha, e kuqe, jeshile, bluhe, kafe e zezë. Dhe pastaj ke zeza është një frazë që është i zi një dan, quhet. Edhe pastaj fillon deri nga një zi një dan, fillon në 2 dan, 3 dan deri ke 10. E shoh që vajzën në majtë me atër se i dhe direkt, nuk i kalove këto ngjyrat. Shë brezin e zi një dan. Jo, ajo nuk i dhash, ajo ishte një foto e një fëmis që po të më pyetësh sot e konsideroj gabim. Nuk u do të mi vu brezin e zi, sepse brezin e zi është shumë i shenjtë për sportistin e karates, një sportist vërtet. Sepse ki pa fotografinë aty me Ricardin, kur unë isha më i pjeku nga ana profesionale, Ricardit nuk i vuna brezin e zi, po i dhash brezin e bardhë. Dhe momenti në podium, me gjithë se këtu nuk ka podium, po ka të brënda rigu, është kur rëzosh me medalje dhe me diploma. Aty ishte një kampionat ku kena dalë të dy kampiona me vllantën. Një kampionat i egrë, një kampionat i moshën me incidente, një kampionat ku ishim ne dy kundra gjithve. Një kampionat i bukur, i papërsëritshëm. Një kampionat që nuk do të bëhet më kurrë. As nuk do ta bajnë askush më. Më tregu pak, forca jote, aleati yt
si thua ti i vetëm, vllajin, kundër të gjithëve. Mos e egzageron pak? Nuk e egzageroj, sepse ne përfaqësoshim dy sportista vllaznin. Ne nuk kishim asnjë arbitër tonin, askën tonin, as për me bën një protestë, ne nuk kishim askënd as me në lan ujë këtë tapeti. Ne kur dalshim, dalshim vetëm. I tha, do thot ti vetëm kundër gjithëve? Gjithë gazetarët merrshin intervista ato Tiranës, ndaj me këto Tiranës kanë pas një patologji sportive pak thyshme që nuk jo droj kur dot. Edhe për një tham ishim vetëm ne, dhe ne sulm me dy vetë. Edhe ku, imagjinon ti kur e shtojnë gjithë ekipet e Shqipërisë dhe dalin dy sportista me flamurat e vllaznia. Për këtë vllaznin që këto e kanë ba, e kanë përdhos këtë emër. Mrekullueshëm. E kanë përdhos, unë dua që shumë këtë emër, se a kisha një djalë të emrin vllazni. A që du, si emër, po këto kanë përdhos, politika ka përdhos, njerëzit që kanë ullheq, klubin vllaznia dhe bashkin e kanë degeneru këtë emër. Do e ndërpresim këtu, ishte biseda e parë, për ta vazhduar në bisedën e dytë, rrëfimin me Arbis Vjerdhën. Të falenderoj që ishe me ne rrëfim. Faleminderit juve.